Kushtet tona nuk janë ndryshuar më shumë vite, dhe ne jemi të gatshëm të bartim përgjegjësi për bllokadën ndaj Maqedonisë, deklaroi shefja e diplomacisë bullgare Ektarina Zaharieva. Ajo shtoi se pala maqedonase po mundohet të shmang pikat nga marrveshja e mëpas akuzoi se në Maqedoni përdoret gjuha urrëties, ndërsa në opinion ka 10.000 publikime kundër Bullgarisë. Da. Po, do të mbajmë përgjegjësi. Ne jemi të mësuar të mbajmë përgjegjësi dhe unë shumë do të doja që kolegët nga Shkupi të mbajnë përgjegjësi, për shkak se fakti që kemi kryesim gjerman për momentin dhe Gjermania është një nga themeluesit, nuk ka shumë të tilla. Duhet të nënvizohet që e mbështesim zgjerimin posaçërisht të vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe mendoj se është mundësi që Shkupi nuk guxon ta lëshojë. Osmani theksoi se ka të drejtë që dalin nga vetpërcaktimi, janë të drejta sovrane të shteteve dhe ata nuk janë çështje të cilat rregullohen me marrëdhënie bilaterale. Megjithatë, theksoi se është optimist se do të gjente zgjidhje. Theksoi se marrveshja mes dy vendeve është kornizë shkëlqyeshme për të kalimin e dallimeve, ndërsa çështjet historike ti zgjidhin historianët. Dhe në suazat të raporteve dypaleshe, është të vazhdojmë të respektojmë marrveshjen dhe instrumentin e marrveshjes, e cila parashet që historia ti lëhet historianëve, akademikëve, dhe ata do të vazhdojnë të gjejnë pikat të përbashkëta që na bashkojnë që të sigurojnë ardhmëri më të ndritshme për të gjithë qytetarët e rajonit. Unë jam inkurajuar nga deklaratat e fundit të Republikës së Bullgarisë në lidhje me të drejtën për vetpërcaktim. Në takimin virtual të ministrave për punë të jashtme mori pjesë edhe shefi i diplomacisë gjermane Heiko Maas, i cili tha se shpreson se të dy vende do të arrijnë zgjidhje, por nëse kjo nuk ndodh, atëherë procesi i zgjerimit do të hasë në vështirësi. Pas takimit të sotëm të ministrave, nesër në samitin e procesit të Berlinit në Sofje, përveç Zaevit dhe Borisovit, do të marrë pjesë edhe kancelarja gjermane Angela Merkel.